Pro kanë qenë që do të bëjnë koalicion, por analizat të që i kemi bu, ndoshta s'kemi pas konsenzus, por të paktën unë kam insistu që përkundër përpjekjeve në fund nuk do të arrijnë të bëjnë koalicion për arsye të ndryshme. Arsyeja e parë është që ta zënë nismën janë disa argumente pse partitë opozitare do të refuzonin bashkëpunimin me të. E para është sepse më shumë e shohin që do ta shpëtonin atë parti që mos ta kaloj pragun dhe si rezultat partia më e madhe pra që po bën koalicion me nismën nuk do të mund të kapitalizon të vota më shumë si rezultat i bashkëpunimit me nismën. E dyta është nisma ka treguar jo lojalitet kashi marrëveshjes së bashkëpunimit siç ndodhi me AK-n dhe kjo ndoshta i ka friksuar partitë që të bëjnë koalicion me të. Pra është pritur, unë në jetën kohë kam pritur që do të ketë ndoshta ndonjë lëvizje të paktën përpjekje në mes të AK-s dhe LDK-s, por si duket interesat aty e kanë bërë pra të pamundur që këto dy partitë të gjejnë një modus operandi, nëse mund të them ashtu, dhe po vret që nuk ka asgjë të re përpos këto koalicionet që janë bërë me partitë shumë të vogla, pra PDK-ja që e buni fakta, nuk është koalicion, por është inkorporim, si që ka bërë vetëvendosja me Guxon dhe me Alternativën, pra inkorporim e këtyre partive të vogla në një listë ku jo domosdoshmërisht quhet koalicion. Megjithatë edhe mua më çuditi koalicioni VV-PSHDK. Pse ka bu me PSHDK-n? Jo që po më